Buçi më Po, bu se mbaj mend. C H C H I. Bu C H I. E, po. Normalisht burrë se gjithsecili nuk e ka atë kamera specifike. Unë kisha mikun tim një episod përpara regjistrimi, bie dy episode përpara se të dali kjo, domethënë ishte njëjta gjë kamera, laptopi, ajo lloj kualiteti është. Po. Po ç'kemi? Ça bëhet? Hiç valla mirë, mirë. Ja, këte në Gjermani. Po ti ku jeton? Unë vetëm në Gjermani jam. Të dashur miq, Bushi është i vetmi person që unë nuk e njoh fare, edhe ka shprehur dëshirën që të kryej një bisedë së bashku në podcast dhe siç e dini unë jam i hapur për këto lloj gjëra dhe e mirëprita dhe ja ku e kemi, kështu që do jetë pak aventurë si për mua edhe për juve. Mirë se erdhe një herë. Të falenderoj për mikpritjen dhe për që shpreh i hapur që rese pa hajde ta provojmë një, pse jo? Nuk diskutohet. Nuk, unë nuk shiko, problematika është se kam qenë goxha i zënë, e tregojnë raste syve. Se sa punë kemi pasur, po që normalisht unë jam vërtet tejet kurioz, për shembull, sidomos për personazhe si ti që edhe nuk i njoh, po që kanë dëshirë, për shembull, unë dua që të ketë sa më shumë njerëz të tillë, sepse mendoj se gjithmonë një vlerë e shtuar kur gjithsecili flet diçka. Normalisht kam ato meraket e mia, e kupton se nuk i dihet është si ato vezët e ditës verës, po që O çahet, o çahet. O çahet, o çahet. Do na prezantosh çik veten tash? Po, valla, unë vi nga Pogradeci, në Shqipëri. Po. Kam shumë vite për shembull që jetoj në Kurbet, kam jetuar edhe në Greqi më parë, një 7 vjet. Dhe tani po bëj një 7 vjet që jetoj këtu në Gjermani. 7 vjet që në sa vjet që je ti? Po se ti dukesh shumë i ri. 30 valla. Dukesh pak më i ri se si 7 vite, ndaj 7 vite këte, ke ikur i vogël fare domethënë. Po, që 14 vjeç po thuajse. 14 vjeç, ke ikur familjarisht apo? E valla, unë kam jetuar në një kështu, si i thon, në një tip konvikti, kemi qenë atje në Greqi. Po. Ke bërë shkollë apo? Kam bërë gjimnazin. Ah, shumë mirë. Kam mbaruar 8 vjeçaren, ato me 9 klasë që janë atje, edhe 3 vjet e gjimnazit. Fiks në çfarë vendi? Në Kozan, në një fshat aty këtu që ishte një konvikt dhe ndihmonte këta për botën e tretë, siç na quajnë neve akoma. Mirë, se shiko, në maksimumi bota 2.5 jemi, e kupton? Po mirë, na ata na futin, në botën e tretë na futin. Ata e kanë çik qef, ata ashtu kanë për na parë të gjithë kohës tani. Gjithsesi, shumicën e herës e kemi edhe një çik fajin vetë, ne, gjithashtu po të gjitha. Po shumë mirë. Po si, domethënë mbarove shkollën atje, pastaj mbarova gjimnazin unë atje dhe nuk arrita dot të futem në universitet. Pastaj u ktheva prapë në Shqipëri, fillova aty një vit universitet në Elbasan. Me ato nota që kisha atje, kapa një degë, dhash një dy provime në Shqipëri dhe kapa një degë në Elbasan, një vit. Çfarë doje të studioje në Greqi që nuk u fute? Po isha shumë dobët valla, me mësime. Po. Nuk jo se nuk nga që kisha Jo, ka fjalën kishe diçka specifike, dëshirë që të studioje apo Po jo be thjesht si thon asaj, të merrje një zanat, valla, se pa zanat çfarë do bëjnë? Mbaroj E kuptoj. gjimnazin do rrinje po pse. Dhe nuk u bë aty, u ktheva në Shqipëri pastaj, i ktheva ato notat prapë më binte një 6.2 mesatare me shqiptaren. Po. Kapa një degë në Elbasan për qytetari ishte atëherë dega. 2014. 2014, po. Edhe fillove atje? Fillova atje në Elbasan, bëra një vit, e kalova vitin e parë. E kalova vitin e parë, po urime. Një nga një është, një vit i parë, vit i dytë. E kalova, po problemi ishte se dhe ekonomikisht nuk ishim mirë. Nuk ishim mirë se ti, unë se di se si e, sa e di ti apo si e di ti se si është andeja, andeja është që është, duhet të kesh shumë lekë që të bësh një universitet, duhet të torturohesh, ku i thot populli. Shumë duhet të kesh një farë lloj bazamenti. Unë e di nuk, se dhe im vëlla atje ka studiuar edhe unë 18 vjeç kam ikur, nuk është se jemi rritur me pupla, domethënë, nuk diskutohet. Duhet që duhet një farë lloj bazamenti, duhet. Domethënë, plus që është e vështirë dhe në qoftë se ke pasur edhe bagazhin përpara, domethënë kur ti bile të komplimentoj, domethënë që e di që ka çaluar dhe nota edhe gjë që e thua hapur, domethënë kjo është gjë e rëndësishme, domethënë që e di që ku kanë qenë pikat kyçe për sa i përket kësaj, po që duhet një farë lloj ndihme duhet. Te domethënë është pothuajse e njëjta gjë në të duhurën, por këtu ka lloje të ndryshme të tjera pastaj se si ndihmon shteti vet me këto bursat pa interese etj etj, kështu që nuk krahasohet fare me Shqipërinë. Pra, edhe jo kapesha aty me këto asistentet e këtyre pedagogëve, jo, nuk më pëlqenin shumë gjëra, valla, se tash unë kisha jetuar në Greqi, kisha parë dy gjëra më shumë. Dhe më vinte inat, thosha, ore, ne jemi në vendin tonë edhe këta prap na trajtojnë kështu neve, në këtë lloj feje. Qa ishin disa nga gjëra që të bezdisnin? Gjëra që më bezdisnin. A libra duhet t'i blinje një me lekë tënde. Ti blinje, s'dua t'ja them emrin, blinje një libër të një pedagogu. Po pse mos e thoshin, thoje emrin. Çeçi, Çeçi nga Elbasani. Ë, Çeçi. Çeçi kishte librin e tij. Kishte librin e tij, kishte na bënte filozofi. Ore, ai kishte kopjuar tash, nuk e kishte se e kishte librin, libri ishte pa ISBN. Do të thotë ça mashtrimi total. Blije ti thoshte që të hysh në provim. Mos më ka futur në provim se s'ja kam paguar lekët e librit. E kam aty librin, do të jetë gjikun. E hapja kështu e shfletoja, e kupton se unë kishim bërë pak filozofi në gjimnaz. Dhe i mbaja mend disa gjëra në këto. Dhe thosha, ore, po s'ka mundësi besi tash i libri është pa ISBN, kjo është shkelje dhe se kjo me lekët tëra aty. Po. Normalisht, po mirë është se shiko, po jo pa vetë pse ve ikën te ISBN-ja te ideja është ai për një libër që ka Po, prodhuar vetë, që ka po e vë prodhuar si vetë. kusht një libri është i pa certifikuar, i pa kontrolluar, nuk e di asnjërin që është i përshtatshëm për kurrikulën e shkollës. Hy, sa probleme ka atje pa vetëm te ISBN-ja. Kjo. Pastaj një mundësi tjetër për shembull që ishte para provimeve të bënin një si test. Dhe aty në testin mblidheshin lekët, një kush paguante lekët, futeshe. Seriozisht. Po. Nga sa lek paguanin njerëzit? Po, që ty një provim dushe 50.000 do të paguajnë. Jo në të gjitha landet, po në disa degë që ishin kështu të hapur fare, donin 50.000 që të futeshe. Dhe i them unë asistentet që ne bëjmë, dhe i thash, kjo s'ka mundësi tash, unë, ai nuk e thoshte troç, po në atë mënyrë ta thoshte. Pse unë s'kam të drejtë të futem në provim, do marr 4, po le të marr 4, pa ma e di që e kam provuar një herë. Jo ti s'ma jep shansin mua dhe më nxjerr direkt që nga shkurti më çon në vjesht mua ti, për shtator direkt. Po nuk ka pasur asnjë student për shembull që është ngritur që mund të ketë bërë diçka ose që ka thirrë dikë apo që e ka bërë të madhe apo s'kishin frikë. Me sa shikoja unë dha, atje ishte kështu që ata ishin 2-3 që mësonin, që vërtet mësonin ne, që rrinin mbi libra, po jo se kishin ndonjë kapacitet apo ndonjë material shumë të gjerë. Dhe këta të tjerët që mundoheshin me lek pastaj. Nuk pinte ujë, se dinje ti dy gjëra nuk pinte ujë. Jo se nuk Se kishe mirë. kuptova, asnjëherë s'e kam arritur ta kuptoj këtë pjesën në lidhje me të marrë të pjesën e shkollës me lek aq më tepër, domethënë tani se po del ndonjë doktor, e të paguash lek, e kuptoj se e di se si funksionon skema në Shqipëri, po që të paguash lek për lek në qytetarisht që me që kur studion qytetari si që për pjesën e pedagogjisë, je kështu mësues nëpër shkolla apo Po, kjo ishte si bazë. Pastaj vazhdoi edhe masterin. Po. Shumë e çuditshme. Edhe ndjesha shumë i revoltuar be, në shumë gjëra, e kupton? Dhe thosha, po s'ka bërë mundësi tash, ç'është kjo akoma? E do ndoja, po puna ishte se kur unë flisja ndonjë gjë, mo ti thoshin ky. Mo ky, e kupton? Su, me Del përpuz. ti budallai pastaj kur për ndonjë gjë. Po. Dhe kishim, ku i vura vulën unë, i vura vulën në fund fare vëlla, nga Beari, kështu nga Maj. Po bënim një 2 javë praktikore, vinim vizitonim këto institucionet publike, për shembull bashkia, qarku, çfarë është në Elbasan, këto gjërat. Edhe diku vajtëm atje neve, na i kryetari i qarkut, se më e mend se kush ishte mirë, sakt. Vete atje unë, vem neve të tjerë atje, ka qenë një nxehtë vëlla në Elbasan, 35 gradë. E piqshim, para derës, ne rinim kështu. Më tha në orën 8 e gjysmë e kështu siç ishte. O e po ja do vi, ja do vi, ja do vi, kur përballë ishte një lokal, se ne e kemi këtë, çdo para universiteti është një lokal privat. E fup del vëllai që nga lokali. Që nga lokali na pret ne në zyre, kemi pritur ne ndonjë orë, nga ora 9 e gjysmë kështu. Fu, miku mendja fare, tash. Ky ka qenë lokal neve ta presim. Ndërkohë që na thanë 8 e gjysmë, Edhe aty e vendos, domethënë që kjo punë s'bëhet. Aty i bëra një pyetje unë aty, jo i bëra një pyetje atij burrit unë aty. Nuk i thash pse na vonove apo kështu, thash si bëj. Unë po shikoja një foto vëlla atje, kishte një kornizë dhe kalaja e Elbasanit para, nëse e ke parasysh, dhe atje kishin qenë ca pemë vëlla në ajo fotoa. Po unë kur kaloja aty ato pemë i kishin prerë dhe i kishin zvendësuar me shtylla elektrike për të ndriçuar. Dhe e pyeta atij, thash, le që nuk keni bërë asgjë, thash, po shiko çka keni bërë. Ato pemë atje mund të kenë qenë para 3-4 vjetësh. Ne kalojmë sot dhe aty s'ka asnjë pemë. Si mund të më shpjegosh ti këtë, thash? Mbeti kështu, s'tha asnjë përgjigje, më tha ajo sekretarja, asistentja e pedagogut. Pusho, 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 pusho. Më vunë edhe një katër pasaj në fund në atë praktikën edhe më përcollën me ceremoni. Ua. Jo, aty është ai vend është cirk, cirk, cirk i gjallë për zotin. Dhe aty vendosa unë thash, unë do marr rrugën dhe do iki. Dhe ika në 2015 ika në azil. U regjistru, paraqita në Bremen. Që nga Bremeni na çuan në Hamburg. Në Hamburg ne jam pasaj një vit, vlla, ja 11 muaj kam ndenjur Po si azil, ça azili? Azilo kot shu, gji, ashtu si i thon, politik, ekonomik. Në 2015 kur ishte vala e këtyre. Edhe u futa edhe unë, thash, mora edhe një shok me vete, unë se një atë në fakt, një komshiu tim e kishte djalë xhaxhai dhe e mora. Më tha, "Mo hajde do vish." Ata marrësh, po marrë tash, mos ta marr në kurriz. Le të vi. U paraqitëm në azil, për një javë del transferta për në Hamburg, ata e dërguan në një vend tjetër, në Gjermaninë Perëndimore. Edhe që prej atëherë je në Hamburg. Jo, ndenja u 11 muaj, i futa kartat për të vazhduar këtu universitetin. Ma njojtën ata. Ma njojtën, po puna ishte se ne na jepnin lej qëndrimi 3 mujorshe, dusha 6 mujorshe, që të futesha në universitet në aty rreth Damtorit, nëse e di Hamburgun. Aty është një universitet për të huaj. Dhe më pranuan ata, më pranuan dokumentat, më pranuan të gjitha. Puna ishte se nuk vazhdoja dot se unë e kisha lejen e qëndrimit 3 mujorshe. Ne kuptoj. Dhe pastaj shtyshe ajo çdo një muaj, çdo 2 javë, ata vetëm më vështirësonin atë mua që sa se më përzenin. Normalisht, si gjithë tjerët. Po ne kemi qenë pa azil dhe njëjtën gjë kanë bërë edhe me ne, kështu që ajo është skemë normale. U ktheva unë në 2016 u ktheva valla prap. U ktheva se kot sa të rinë, do të kapnin ata, do të kthenin pas. Edhe u ktheva vet. U ktheva vet, mami im kishte dëgjuar për një beshë një sa kishte filluar një kurs gjermanishte. Se unë komunikoja pak, merrja vesh shumë, po jo parasysh ti në rrugë, çfarë mund të mësosh në rrugë? Normalisht duhet më shumë bagazh. Po. Edhe u thash, çfarë të bëj, ose do vazhdoja në Elbasan vitin e dytë, ose do vazhdoja kursin. Thash, hajde, po e provoj një këtë kursin. Po e provoj. Më bëri një testim ajo, vajta gjë e interesante, prandaj nuk duhet njeriu nuk duhet të triqet as edhe një herë. Vete unë atje në kursi, kursi ishte në gjysmë vëlla, të nivelit. Ata kishin arritur A2-shin në gjysmën e A2-shit. Po ky niveli tjetër fillonte mbas 3 muajsh, apo 3 muaj më diçin mua, çfarë të bënja unë 3 muaj? Dhe i them unë, dal jashtë, më përcjell ajo mua me ceremoni, thot, Hajde mbas 3 muajsh, ma shnoj emrin, dal për jashtë unë aty në shkallët kështu. Po mendohesha, po mendohesha, po mendohesha, thash. Po dal vetë kthehemi një herë. U ktheva një herë, hapa derën, i thash asaj: "O zonjush, po ta bëj me një provim", i thash, mbase se unë di, i thash, unë nuk është se jam zero, i thash. Di ca gjëra. Po mirë, tha ai. Më dha një letër aty, bëra një testim, që ke mirë ti, më tha, mo, te në hajde në kurs. Bomba. Në gjysmën e kursit të A2-shit të nivelit. E, bam, bum, bam, bum, i mbylla unë deri me B2-shin e mbylla atje. Në Shqipëri. Në Shqipëri, po, po Gradvec. Për ditë. Nga e hëna Për të ditë. premte, nga e hëna të premte, po. Intensiv, po. Intensiv, nga 4 orë bënin neve, në ditë. E mësova shumë gjëra, dhe jo se jam perfekt në gjermanisht, po jam shumë mirë, dhe ndihem shumë mirë. B2-shi më mjafton. Normalisht, përderisa tani si për B2-shit një nivel tjetër është, po pastaj nëse ke edhe një çik dhunti, edhe një ti jepet edhe e flet, edhe nuk e ke problem ta ushtrosh e gjithë kohës, e mëson, nuk ka ndonjë gjë të keq. Ja, po gramatika për shembull, ne kur ju futesh në C1-shit ande është tjetër, është me avancuar, me zhvilluar, nuk Po është, po që shiko, edhe kam një pikë që e them gjatë gjithë kohës, domethënë ne nuk është se kemi shumë gojë të flasim, domethënë se gramatika shqipe nuk është më e thjeshtë se sa gjermanishtja, përkundrazi është. Është shumë më e vështirë, po. Pikërisht. Po puna është se ti po se kape që në fillim, nuk e kap dot më pastaj. Po. Edhe unë u futa në mes, unë u futa në mes të felave atje edhe dola në fund. Edhe tash ky programi që bënte kursi, ky programi sillte bënte Ausbildung këtu, shkollën e Profesionale. Profesionale, që ta kuptojnë dhe këta shqipfolësit tanë. Edhe na bën kontratat ata, nuk paguaj një lek, thjesht paguaj një kursin libra dhe këto më vajti kursi mua një 600 euro, kështu 700 euro se mbaj mend. Po mirë, shumë mirë. Mirë valla, se tash ti po thith dije, normal që do paguash. Edhe ky programi tash i zgjidhte, nëse e kalon një kursin dhe të bënin një intervistë ata, ishin ja tre femra, njëra ishte presidentja dhe dy menaxhere, dhe të bënin Shife, të lutem vetëm mos e lëviz mikrofonin se vin ca goditje të vogla. Okej. Po. Edhe ky programi sillte ishte i lidhur këtu me një firmë private në Gjermani që kërkonte nxënës për të vazhduar shkollën në përkujdesin e moshës së tretë. Ishte 3 vjeçare atëherë. Dhe tani 3 vjeçare, po tani e kam përzier në çik. Dhe bëra intervistën unë me ato, ngelën të kënaqura, më dhanë mua dy opsione, ose do vesh, më tha mua, në Chemnitz, ose kesh një fshat këtu në Bayern jam unë tash. Po. Po mirë, zgjidhjen e dur pas ke bërë. U S'ke futa, që do Chemnitzin para Bayernit, kudo që të jetë Bayern. U futa unë kështu në Google, shikova ca gjëra, pash, kisha dëgjuar në çik Gjermania Lindore, jo, jo, thash, unë do rri në Bayern. Bravo. Edhe fillova, në 2017 e kam filluar 3 vjeçare këtu në Gjermani. Dhe kam 3 vjet tani që e kam mbaruar dhe punoj 3 vjet në përkujdesin në moshës së tretë. Ke 3 vite që punon? Po. Po, ha, po si të duket deri tani? Po e lodhshme, vëlla, e lodhshme, po tash edhe marrim çikore, nuk është se jemi keq. Normalisht, ajo ka nuk shiko, pun pa lodhje nuk ka çfarë do lloj pune që të jetë ajo, domethënë, por nëse ti e ke bërë duke bërë shkollën profesionale e tjera, domethënë deri diku je goxha mirë, domethënë ke pasur goxha sukses sepse ka pasur nga Shqipëria për shembull stafi i kualifikuar mjekësor, domethënë që ka ardhur edhe vetëm për faktin që nuk ishin aq shumë të fortë me gjuhën, domethënë kanë bërë atë punë për një kohë të gjatë edhe pse ata mund të kishin bërë ku dëgjon olla gjëra të tjera. E ke parasysh? Kurse ti i ke hyrë vet asaj pune, domethënë dhe i ke dalë për zot, kështu që kjo është gjë tejet pozitive. Se nuk pash asnjë rrugë dalje për momentin, e kupton? Po. Dhe kjo ishte mundësia e vetme dhe thash, po pse mos e bëj. Edhe në fund tani po bëj edhe një tjetër për tip menaxhimi. Është një shkallë më lart, po bëj kam edhe një dy provime dhe e mbyll. Po. Për të në të njëjtin industri, domethënë, thjesht kalosh në status menaxherial. Shumë bravo, bravo. Po, që ke njëri me ambicie. Se ka Po. njerëz jo, shiko se ka nuk është gjithmonë e mirë qenë kjo gjë, sepse ka shumë njerëz domethënë që në momentin e parë që kanë një profesion, thjesht kënaqen me atë. Pak ose thjesht nuk duan të hyjnë halleve të tjera ose shkollës tjetër ose vazhdimit të karrierës domethënë dhe thonë unë me këtë punë mirë jam edhe kështu do vazhdoj. Prandaj, kështu që është gjë e mirë që ti kërkon domethënë që të ecësh akoma më shumë. Po mirë është që çdo kush be, çdo kush të përpiqet sa është i ri dhe sa është në kohë. Po. Se nuk është tash se u do re kur ve arrin në një moshë pastaj edhe s'ke më nerva, thua mos se unë për pak do dal në pension, u mbyll gjëja. Mirë, po shiko, po, kur përpara se dalësh në pension, mbase s'duhet të kishe ikur në Gjermani fare, domethënë nëse janë atë moshë, po që po bukur, bukur fort, po përveç lodhjes fizike plako nga ana mendore, si kalohet atë të puna? Ka një Po ngarkesë? duhet jesh duhet ta marrësh çik me sportivitet, do, duhet ta kesh çik qejf, për shembull. Duhet jesh çik i komunikueshëm me njerëzit. Ti je çik empatik. Po, duhet të dish se ka dhe njerëz që ty nuk do të të pëlqejnë. E kupton? Për shumë arsye, ç'rëndësi si ka. Nuk do të pëlqejnë kudo, si në çdo punë që ti jesh ti, do ketë tipa aty që s'të pëlqejnë valla, nuk ta duan atë profesionalitetin tënd apo atë karakterin tënd. Po në përgjithësi ndihem mirë, në përgjithësi ndihem mirë se ka dhe njerëz që vërtet më vlerësojnë, e kupton? Si nga pacientët, si nga kolegët apo se shefi nuk do të thotë kurrë që je i mirë, e këtë ta dish. Se diskutohet. A. Normalisht, ata nuk mund të thonë që je i mirë se po, janë të lidhura gjërat e tjera, do të paguajmë shumë lek, pastaj se po e pranoj që je i mirë, normalisht duhet të hidhet pastaj, duhet të derdhet një çik. Kurse gjë, për shembull, gjë më e vështirë është kjo, ndrimi i turneve, valla. Vetëm kjo është që mua më lodh më shumë dhe më ka bërë që të shtyhem dhe të vazhdoj për më përpara. Kjo pjesa e turneve. Nuk është koordinimi aq i mirë sa ç'duhet. Për shembull, unë mund të bëj një koordinim më të mirë. Dhe unë prandaj po mundohem. Që nesër pas nesër jo të më mbajnë për hero, jo, po thjesht të ndihem mirë me veten time që të more, këta që nuk e bën këta, pse mos mundohem unë të bëj diçka. E, të paktën e provove, domethënë, është tjetër gjë ajo pastaj funksionon apo s'funksionon më vonë. Ideja është domethënë që duhet ta provosh. Bravo të qoftë për këtë pjesë. Ndryshimi gjithmonë fillon nga vetja, kështu që ky është princip fundamental filozofik, domethënë nuk diskutohet fare. Jordan Peterson, përshëndesim Jordan. Ideja unë të pyes për të sepse kam njoh shumë njerëz që punojnë në Pflege. Edhe një pjesë të mirë e tyre janë ka lodhje fizike, nuk diskutohet, sepse edhe nga kjo pjesa e turneve, gjitha të tjera të tjera, ndonjëherë me orare të gjata, por nga ana mendore, domethënë janë vërtet shumë të ngarkuar, nuk e di, janë si të zymtë, si të mërzitur, si nuk e di sikur humbazin ndonjëherë shpresën në njerëzim, domethënë nuk e di se çfarë shihni ju atje brenda, po që Ore, po mirë, be mirë, dakor, ore, aty ka nga çdo gjë, vëlla, sepse aty është stacioni i fundit, vëlla, i jetës, për shumicën e atyre. Për një pjesë të madhe është fundi. Tash ti mundohu ti marrësh atë pozitivitetin asaj, të thithësh diçka nga jeta që ata kanë kaluar, vëlla, apo që kanë, që të marrësh diçka, be, të kuptosh, të mësosh diçka. Flasin ata? Tregojnë gjëra? Tregojnë, vëlla, si s'tregojnë? Çfarë duash tregojnë? Për shembull, varet si i ke koeficienca dhe duhet dish me kë dhe tash një që është, duhet dish si ka njerëz për shembull që janë me demencë. E kupton, po dhe ata kanë atë të mirën e tyre kur janë në atë fazën e mirë, e kupton? Dhe për aty mund të mësosh ti, sepse edhe ai jeton akoma, është me periudha për shembull, nëse ai ka ngelur në moshën 30 vjet në mendje, ai atje është do, deri në atë fazë, deri në atë pikë mban mend. Dhe ti duhet mundohesh tash ti përshtatesh aty, ti të bësh një dialog, bë, një dialog, si mund ta quash, të mësosh që çka ka punuar, si ka qenë, ka shumë që kanë qenë që të mbijetuarit e luftës së dytë botërore. Po. Po, ti i them unë aty ku ishe? Unë isha thot në bodrumet e verës, e kupton, në 20 metra nën tokë. Dil një të shumë, ose budalla isha unë dilni, binin bombat si për kokës të. E kupton, që janë Ka edhe njerëz të vojtur, sepse shumica e njerëzve shikojnë gjithmonë atë anën negative apo Miqë, shikon në negativ, unë me e kuptoj që është ngarkesë goxha e madhe, domethënë nëse duhet të kesh këtë që thua ti tani, edhe këta njerëz duhet i kuptosh sepse jo gjithë secili është njeri empatik për shembull. Unë për shembull shikoj te vetja me aq sa kapacitet kam mund ta kuptoj veten time, domethënë okay, me 1 2 3 mund t'ja dilja, domethënë po më duket goxha e vështirë domethënë të mundohesh të jesh aq i çiltër dhe aq pozitiv gjatë gjithë kohës, domethënë ndonjëherë vjen edhe një moment që thua që dale vëlla, e kupton se kupton jam dhe unë edhe do të çlirohem edhe një rund. Po se edhe unë dal ndonjëherë në origjinë, e kupton, jo se unë nuk dal ndonjëherë në origjinë, po që duhet të sillesh kjo është ajo profesionaliteti pe që të mëson shkolla, e kupton? Që të bën ty, që të jep ty atë teorinë deri diku që ti në praktik ta kesh më të lehtë. Po. Edhe në qoftë ndikojnë shumë faktorë, be. Po e pate gjën çik me qef edhe i përkushtohesh, bëhet, kurse po nuk e pate qef, kudo që ti jesh. Po, ajo vlen në fakt, shiko, teorikisht nëse e ke qef, domethënë çdo lloj pune që ti jepet e bën më mirë se sa njëri që s'e ka qef. Edhe po të lash banja, nëse ja, e detyron veten ose e sjell veten në atë lloj botkuptimi, domethënë që të nxjerrësh diçka pozitive nga procesi, jam i shumë i bindur që do jesh larsi më i mirë se sa ata të tjerët që e bëjnë vetëm për rrogën. Kjo është, domethënë, jetë një me një, nuk ka diskutim më mendja. Po ndikon edhe kjo, për shembull, në vitet si e shikoj unë, në vitet e fundit, për shembull, njeriu është shumë i dhënë mbas materializmit apo shumë mbas statusit social që gëzon, edhe kjo i shtyn mbas e thonë, e mos e ky atje punon, e mos e ky këtë punë bën, ore. Po nuk që ai që pastroj rrugët, ne do qelbemi plera rrugëve. Nuk diskutohet ajo më jo, po këto janë këto ajo është ignorancë për shembull. Ai njeri që mendon ashtu është për mendimin tim është zero nga ana emocionale dhe nga ana se si i vlerëson njerëzit. Nuk gjithsecili ka statusin e vet, pastaj njeriu nuk është vetëm puna që bën ai, njeriu ka shumë herë më shumë gjëra në kokë. Se i binte pastaj që edhe unë, thoshë se del Buçi bën muhabet me njerëzit kot, pastaj ik aty, shiko kontrollon ai beton ai gjë, je në rregull, e kupton. S'është aq jeta. S'është aq jeta. Kemi gjëra që na interesojnë, kemi gjëra që mbase nuk i dinim që na interesonin, por kur na i thon, i mësojmë, edhe opa na interesojnë, kështu që është me shumë herë më shumë dimensione se sa mundohen, domethënë disa herë njerëzit ta ulin që të, e kupton. Ajo është një coping mekanizëm, domethënë që shumë njerëz e përdorin thjesht për ta thjeshtësuar që mos të mendojnë shumë, po jo domosdoshmërisht është gjë pozitive. Edhe negative jo, po thjesht duhen gjetur mënyrat e duhura që të marrësh domethënë gjithmonë anën e pozitive. Po ka be ka. Është unë e shikoj kështu be që është varet në çfarë momenti të kap ty ai si tip depresioni që mund ta quash dhe ndihesh ti që futen, zhyten sa më shumë më thellë pastaj dhe janë këto që thua ti që i njoh njerëzit në atë lloj profesioni janë shumë të zymtë apo nuk shikojnë shpresë. Po. Njeriu do ta gjejë në vetvetja gjithmonë atë rrugë daljen, se nuk vjen njeri të të nxjerrë. Po çfarë bën ti Bush përveç punës, domethënë? Unë përveç punës jam marrë disa vjet jam kështu, jam akoma në një ekip futbolli amator, i lozim këtu me fshatra me këto kategoritë zhe. E kuptoj. Jo, ka pas edhe një shokun tim shumë të mirë që e përshëndes që ka lozur në liga amatore këtu në Berlin. Është gjë e bukur. Edhe po tani para 3-4 muajsh bëra një operacion në këmbë që mbase mund të më ketë erdhur dhe nga futbolli dhe mendoj që të mos vazhdoj më, vetëm thjesht të shkoj të stërvitem që të Gjë serioze? Mund të flasësh? Si gjë serioze në operacioni? Po. Jo, tash jam mirë, tash jam mirë. Për një dy javë mund të filloj nga pak punoj. Po. Në rregull. Edhe kam kaluar për shembull jam bërë arbitër i kategorive amatore. Jam arbitër futbolli. Imagjinoje Po, super. çfarë e arbitri në Shqipëri. E mos e nuk është si në Shqipëri e burr. Jo, po mirë, jo, ma jo, ashtu nuk, jo, ma jo, se nuk, ore, këta e thonë ndonjë llaf shumë e kunj vetëm se unë jam i huaj, e kupton, nuk ju vjen mirë. Kjo është. Po mirë. Po unë. E maj me, si ta me një buzëqeshje. Po keni honorar të paktën, plako, si arbitër? Si mendon ti? Si është thonë? Që, Honorar, po them që a paguhemi? Paguani, as paguani, a keni bonus apo dieta gjëra? Paguhemi, dhe paguhemi për ndeshje. Si funksionon? Po tash na e rritën, me këtë rastin e krizës ka vajtur diku tek një 50 euro për ndeshje. Po. 2 orë, 25 euro ora. Po, pomba. Për qejfin tënd, edhe lëvizin çik edhe. Plus kam edhe atë, si thon, kartonin e arbitrit, me atë mund të shkoj çdo ndeshje në Bundesliga. Pa përjashtim. Mund ta shohësh. Mund ta shoh në stadium. Në stadium live, kudo. Live, live, kudo. Damn, në Bundesliga. Ajo që nga lart fare, por pse s'thua ti? Do të thënë, vetëm për shembull këto ndeshjet e forta duhet marrësh 2-3 javë para në telefon, që se ata kanë një sasi të limituar, për shembull 20 arbitra mund të venë në një ndeshje apo 30 sa e kanë atë kapacitetin. Dhe ja aty si për gazetarë, ku janë ata komentatorë si për atyre ja aty. Spektakël, po që nga spektakël fare. Po vetë plako i frekuenton? Po edhe them drejtë nuk kam vajtur, po do vete se edhe kjo puna me turne, si thon, jo të shtunave, jo të dielave, ndonjë na qëllon që duhet vesh të arbitrosh. Kam qef, kam qef. Po këto një dy ekipe që kam unë këtu afër, për shembull Regensburgu ka vajtur kategori 3 në këtë. Ka rënë. Vetëm Nurembergu është kategori 2. Müncheni është kategori të parë, po atje München kam qef. München vetë ta shikoj Münchenin kam qef. Mirë, më shiko, nëse është në një, nëse Mynihu los me në një skuadrë që nuk është relativisht e mirë, ma më që mbase është e bëshme apo. Po, bre, po. Po thjesht edhe kjo që duhet marrë për shembull, duhet interesohesh 2-3 javë përpara. Si ti thuash atyre, të të rezervojnë një vend ata, shkon atje, tregon kartonin, e kemi online në telefon, e skanon ai, ti jep biletën, futesh si zotri. Po, ka lezet. Je, po këto gjëra i kanë gjermanët, plak, po, është burokracia me javën përpara, këto nuk diskutohet fare. Funksionon, përderisa funksionon nuk mund të qajemi, domethënë, okay, është një çik punë edhe të mërzit edhe o do bësh këtë, do bësh atë, po që përderisa sistemi funksionon, Funksionon, bre, në mos për 2 ditë, po për një javë do bëhet. Do bëhet. Kurse edhe ne duhet kalojmë vite që do bëhet. Ne më marrë vesh. Po Ose punoj edhe kështu për kthyes vllai. Për çfarë gjuhësh? Po anglisht pak, greqisht, shqip përkthej. Po i përkthen vetë apo je i punësuar? Vetëm gojarisht, kështu e kupton. Jo me shkrim. Ah, dolmeçer, okay. Dolmeçer. E kuptoj. Dje kisha, mbrëm kisha një deri në ora 3 natës, vajta. 3 natës? Po, që Pse 3 natës? Po ata në orën 10 e kishin zënë, çfarë ti bëj? Unë e kisha fajin aty. O, në polici? Po varet be ku më kërkojnë, polici, në gjykatë, në si i thon këto, kudo, në bashki, kërkon bashkia një, i duhet një, ka një problem, i duhet një përkthyes për shqip, për greqisht, për anglisht. Më thret mua ajo e punësuara ku jam unë atje, në ajo zyra, më merr mua në telefon, thot filan orë, vete do të atje, i them unë po jo. Kaq. Po si u regjistrove te kjo punë? Po kjo këtu në qyteti, se unë i kam ndruar një dy herë qytetin nga këtu, po me 10 kilometra, me 15 kilometra, jo shumë. Dhe punon në një shoku tim atje, po ai tash nga që s'ka kohë, edhe u shkëput. Po, jo, e kam fjalën domethënë si u futet e kjo valla, nuk kërkojnë kualifikime, letra, çfarë dokumentash kërkojnë ata që të bësh këtë punë? Po, asnjë dokument më dha, çfarë dokumenti? Thjesht të dish gjuhën. Po si e din ata që ti e di greqishtën për shembull apo shqipen apo anglishtën? Po këtë e ka, jo be, kompania për shembull i del garant. Aha, e në kompani, domethënë kompania ju çon. Unë nuk jam i lidhur direkt me shtetin. Unë jam me kompaninë time, më merr mua shefja në telefon thot, be, merr dot këtë, ke kohë, i them unë po. Se dia unë që ekzistonin kompani të tilla. Si quhet kjo? Po duhet shikosh edhe aty në këto, po ka bre, në Berlin duhet të ketë plot që merren me përkthime me gjëra. Shikoj. Jo, unë për vete nuk kam, unë shqyr, unë po më dolin çiko dua të lë gjumë, po që më bën domethënë është hera e parë që dëgjoj, domethënë se kisha dëgjuar ndonjëherë që më ekziston në kompani për gjë të tillë. Po ajo mund të ketë 30 gjuhë vëlla që mbulon. Po. Që mu ka arab, ka kurd, i ka të tëra për rus, të tëra gjuhë mund t'i ketë ajo të mu. Se s'jam vetëm unë, Spektakolare. nuk jam vetëm unë i punësuar, ne mund të jemi për shembull 20-30 kolegë. Po. Po shqiptar më duket se një dy jemi, a dy a tre, se di mirë. Paguaj mirë. Paguajmë, paguajmë, shumë mirë paguajmë. Do të ta them sa paguajmë. Po, do të ma thua se shqiptar jemi, shqiptari pyet për atë. 30 euro ora. Po mirë, shumë mirë. Shiko, okay, se edhe të takon tani, se po të rish deri në 3 të natës vëllai, edhe të paguhesh në çik tash, se s'do e bësh për qefin e tjetrit. Po bravo plako. 1 2 3 aktivitete në njëjtën kohë. Respekt. Boll janë, valla, boll janë, mjaftojnë. Jo, janë më shumë se sa boll. Janë. Jo, bravo qoftë sinqerisht, domethënë, nuk Nuk, jo që të bëj kështu jo do këto punë të vogla, jo mini job jo këto. Nuk qef kam, por përse të vete nuk më del kohë, se pastaj do të prishen këto punë të tjera. Të prishen. Se do vesh atje, unë më mirë e kam të vete këte ku jam, të vete përkthyes 4 orë, 5 orë atje, të dalin syt, të dalin nervat, se më një se kupton ai mundohesh ti ore. Pa e be thotë, por ai thosha ati, nuk jam unë gjykatësi, ore, unë kam herë këtu të të përkthej, o vëlla. Nuk di unë se çfarë do bën me ty këta. Po mos ke kështu, si thon, mos njeh na një. Mos, po nga eksperienca, po leo eksperiencën time, mos kam herë të tregoj eksperiencën time tash këtu ty. As të njoh, as të bëj. Po. Po çfarë raste është, na thënë ndonjë kështu, çka kanë qenë ca raste që është dashur të përkthesh? Po më shumë këto bre i zejnë në kufi bre vëlla, i zejnë në kufi. Me këto 3, ju kalon 3 mujor që i zejnë. Aha. Se kuptoj. Unë kam qenë vet, unë kam qenë vet ore, po njeriu duhet ta studiojnë çik gjënë vëlla, duhet ta di, tash ti të ka kaluar ajo koha 3 mujorshe. Tash ti do t'i bjerë Gjermanisë vërdall, po do të zejnë ata në një kontroll të rastësishëm të zejnë. Ike. Ike. Tash mos njëri tjetri melkën do ma marr, thaj, kështu që. E kupton, tash ti ku vete? Rri aty ku je në lagje, mos dil. Nuk E, Për pe, kot. pe, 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 pe. Digjen kot çuna, sigur. Po shumë çuna të rinj. Po çuna të rinj janë, shumë të rinj janë, çuna. Me 20 vjet, me 25. Si çfarë ke? Po atë gjatë lajmin në Hamburg që vdisën ata 4 shqiptarët. Ja, ata po e dëgjova në kishte rënë skela. E, gjithë ata të zezë ishin atje. E unë përkas industrisë vetë dhe nuk mos të bëjmë tani kështu si super të ndjeshëm, se nuk është se jam jashtëzakonisht shumë i ndjeshëm, po mirë nuk më ka ardhur se më janë kujtuar në fazat e mia fillestare, unë kam pas shumë punë me shqiptarët edhe më mbaja mend edhe në verë kur diqte dielli që vija i çojmë ato pomadat se kemi pasur tek ajo puna që kam qenë përpara. Staf drejtues që ishim ne, domethënë duhet i vendosnim këto rregulloret, edhe një nga rregulloret që kemi pasur është mbrojtja ndaj diellit, ato pomadat. Edhe këtu në Gjermani domethënë duhet të jesh i veshur, jo i zhveshur gjatë verës, domethënë për të shmangur kancerin e lëkurës e tjere e tjere, dhe vija ja shpjegoja atyre domethënë edhe unë e kuptoj që ata se nuk është se e bën nga inati apo e bënin kështu, po thjesht ndonjëherë nuk e kuptonin, ndonjëherë i dukej shumë punë, domethënë apo me kokore që nuk i vinin në kokë ose hipnin nëpër vende ku nuk duhet i hipnin. E ke parasysh, mundohesh t'ia shpjegosh drejt që ta hajt ndonjëherë atëherë kur isha fillestar më vinte edhe shumë inat, i thosha ta dale buri dhe se un kam bërë shkollën për të punë, un budalla nuk jam që po të them vëlla, e ke parasysh, un paguhem për të kujdesur që ti mos të ndodhi diçka, domethënë, Ajo vëje. ka ndodhur aksidenti pa janë marrë masat. Pikërisht. E ke parasysh, kështu që fatkeqësisht domethënë njeriu është e vështirë të ndryshojë ndonjë gjë në qoftë se nuk tundet një herë, domethënë nuk ndodh ndonjë ngjarje e tillë. Po do harrohet be prap, gjyna për ata, gjyna për familjet, po nuk është se do ndryshojë ndonjë gjë, Nuk ata prap diskutohet, njëjtën nuk gjë do diskutohet. vazhdojnë. E vetmi arsye sepse media këtu nuk është e degjeneruar si është në Shqipëri, e kupton. E vetmi arsye që këtu ajo lajmi është u bë publik, ishte sepse ishte në Hafen City, ti ke qenë në Hamburg e di, domethënë që sa presioni politik edhe ekonomik ka i kvartier atje. E, një edhe dyta janë 8 kate në atë, 8 kate i bie diku te 10, 12 apo 15 kate skela, domethënë zëja ai skela poshtë edhe 4, edhe sasia e njerëzve që ishin Dëmtuar ose në këtë rast, domethënë, kishin ndruar jetë, ishte shumë e madhe. Dhe normalisht pastaj filloi u bë. Doli në lajme, se kështu kur ndodhin fatkeqësi të zakonshme, domethënë që nuk është mirë thuash zakonshme, po të zakonshme janë fatkeqësisht. Nuk dalin lajme, ata vdesin, sa vdesin nëpër kantiere. E ke parasysh? Edhe nuk del. Edhe mirë bëjnë që nuk dalin, se nuk është lajm për konsum ai. E ke parasysh? S'ka ndonjë gjë për konsum, këtu funksionon shteti, ai që e ka pasur fajin gabimi gjehet këtu. Nuk shpëton dot. Do dali në gjyq nesër pas nesër, do merren masat edhe. Po, unë se di, nuk jam munduar të kërkoj, domethënë kam pyetur edhe njerëz, fatkeqësisht nuk kam njeri në Hamburg, domethënë që mund të di më shumë rreth kësaj gjëje, por tani ai inxhinieri statiku që ka llogaritur skelat për shembull, ose ata që i kanë ndërtuar, ajo firma mamën se një për një 5-6 vite do jetë në proces pa frikë fare. Ose do bëjnë një kurban, ose do thonë që po e kishin fajin edhe e mbyllin shpejt e shpejt. Marrin ndonjë gjobë, kështu e kupton, ndonjë rritje siguracioni etj etj. Pagim, dëmshpërblim çfarë janë këto edhe vazhdojnë. Po funksionon, sistemi funksionon për atë punë. Po, bre, po, sistemi funksionon. Vërtet mund të, si thua ti, ose do bëhet 5-6 vjet do eci ose do dali direkt, po ama do dali diçka. Do dali, po. Jo, do të burr tash edhe këtej, për shembull, që ditën e parë që sa ndodhi, janë të përgjegjshëm këtej, burri edhe. Shefi jon, domethënë, edhe ai vetë inxhinier është i puna jon, domethënë. Po që nuk e nga që është si që i drejtor edhe shefi i firmës nuk është se praktikon vet. Edhe gjëja e parë që bëri, domethënë, na dërgoi të gjithë na një email, që ishin ne të gjithë që merremi me drejtimin e projekteve, domethënë si jashtë edhe si në zyrë, edhe një kështu, një shulu, si thon, një lloj trajnimi tjetër. Si tham që vllai u bë një 4 vite ne kemi mësuar përmendësh tash. Na një trajnim i mirë do ishte qysh t'ia mbushim mendin atij, të marri masat, e kupton, pse unë veti di rregullat. Ore, unë për shembull një gjë nuk kuptoj më valla. Për shembull që. Dakor, të të ndodhi. Po këta njerëz që e kanë ndarë mendjen për shembull të vinë të punojnë këtu. Pse nuk mundohen edhe të gjejnë një rrugë legale? E kupton? Është shumë e vështirë. Po mirë, po mirë, shumë e vështirë është, po në qoftë se ti përkushtohesh 2-3 vjet, vëlla, do t'ja arrish. Nuk mund t'ja arrish. Po të them diçka. Një problematikë shumë e madhe, si për mos në industrinë e ndërtimit. Në qoftë se të gjithë punëtorët e ndërtimit që ndërtojnë shtëpia, domethënë, do ishin të gjithë me letra, të gjithë me rroga siç i parashikon sindikata ose grupimi ose shteti, domethënë. Çmimet do ishin shumë herë më larta tash të banesave ku që ti e di që Gjermania tashmë është në krizë për sa i përket vendbanimeve që nuk ka më shumë mjaftueshme etj etj, po kriza do ishte akoma më shumë e madhe. Ktu është ajo një rritje kolosale e çmimeve të materialeve të ndërtimit edhe çmimit të ndërtimit në përgjithësi. Edhe duhet thënë që kjo është një drejt diku si në çdo vend tjetër, se nuk është thjesht vetëm Gjermania. Industria e ndërtimit është ndërmos më një nga industritë më mafioze që përfshinin shumë lekë të pisët, që përfshinin shumë korrupsion, jo drejt detyrimisht me shtetin, po privat me privat. Privat me privat. Përfshin shumë shkelje, të drejtat e njeriu, të drejtat punëtorit nuk diskutohen fare, domethënë dhe një pjesë e mirë e këtyre funksionojnë në të lloj mënyre, për shembull që le të themi pa frikë fare, ato që bëjnë armaturat këtu në Berlin, për shembull, nëse janë të të zezë. Të tërë nuk janë ata, po që në qoftë se ata kanë për shembull 10 veta në kantier, dihet se dy janë punëtorë të regjistruar. E ke parasysh? Dy janë me letra. E ke parasysh, njëri ka rrog studenti, tjetri ka rrog kështu, e kupton, 300-400 euro gjasë punojnë 2 ditë në javë, ai vllai është 6 ditë në javë atje, 6 me 6. E ke parasysh, kështu që Si në Amerikën e 1920. Fiks. Po edhe kështu ka për të qenë, kjo nuk ka për të ndryshuar, e kupton? Sepse kështu e do sistemi, ndryshe është e pamundur. Edhe ato që mund ta thuash ti, unë nuk e ka problemi që të vinë me ato kështu, po ideja është që kur vinë, Jo, bre, jo, unë ta ndryshojnë. Domethënë. Po, unë nuk e përcaktova për shembull që vetëm ndërtimi, po janë shumë profesione me vëlla që punojnë edhe mundore janë dakord ti kënaqesh me ato 100 euro që ti jep ai. Unë marr 70, se mua aq më mbeten, 60 më mbeten, edhe pse marr 100. Po ma je i siguruar, ndodh një diçka. Po pra, po, normalisht të burr ka. Duhet të ketë, shiko, pjesën e sigurimit ne nuk e kemi në koncept fare, domethënë siguracionin jo, pastaj. Ke parasysh se çdo gjerman që është në punë çfarë lloj, ore, puna më e keqe të jetë, domethënë. Çdo gjerman këtu, për shembull, ka një sigurim jete, valla. Ma thoj ti mua, sa shqiptar kanë sigurim jete në Shqipëri? Asnjë. E, pra. E ke parasysh, nuk e kemi për kulturën, ne mendojmë, e kupton, që është duket ajo ku dëgjon sa kushton siguracioni, duket në një shifër e madhe, por larg qoftë, nuk e dihet asnjëherë se ç'a ndodhi, janë raste të tilla. Mua më vjen shumë keq për ata, se normalisht ata, përderisa janë atje, ka qenë të detyruar edhe kanë arsye ekonomike, nuk diskutohet, domethënë. Dhe ato familjet e tyre, domethënë, kanë mbetur pa asnjë gjë fare. Nëse do kishin një siguracion jete, si po bëjnë tash, sikur kam ndonjë sponsor siguracion, por që është thjesht për kulturën e individit, sidomos për ata që e di që është e vështirë edhe nuk i dalin lekët, domethënë. Po sidomos kur bën punë kaq të vështira, që është fatkeqësisht shumë e shpeshtë që ndodhin aksidente të tilla, duhet të marrësh, se për atë familje që po vete ti po punon, që po lë shtëpinë, po i lë të gjitha ata mbrapa, domethënë, mos kesh sigurimin, ja tani, për shembull, ata ngelen në qiell të hapur, fatkeqësisht. Ata dhe ato 2-3 mijë euro që sillen ata, ikën. Iku. 2-3 mijë euro po i solli, iku. Po mirë dhe mirë, në 3 muaj. Në 3 muaj po. Në 3 muaj në rregull. Jo, po shumë e frikshme, shumë e frikshme apo. Por po si e ke gjetur Buçin në fillim podcastin? Po me ke kështë dalë ti për herë të parë, be, që të kam parë unë ty, s'më kujtohet mirë nga fillimi. Për herë të parë me video, po thua? Me video, me video. Me video, për episodi i parë me video ka qenë me gazetaren, me mikeshën time Alisa Bravo. Pastaj Mustafa Aga. Po, unë ty nga këta të kam gjetur, be, nga Besi me atë. Me Anë. Ah, po. Atje, unë ata kam ndjekur në fillim fare. Që në fillim, që kur i kam zbuluar unë në YouTube e në kështu. Edhe me ata më duket kishin hedhur një herë ty. Edhe atje të kam parë për herë të parë. Ah, sa bukur. Përshëndesim çunat, i përshëndesim të edhe Besin, Adën e Nean. Më duk interesante dhe mua më pëlqen dhe podcasti atyre më pëlqen shumë. Është shumë i mirë. Podcasti atyre është goxha i mirë, domethënë. Nuk, Sepse ata janë është kështu që janë gjithmonë të dy, e kupton, dhe është tjetër si tjetër një Është tjetër gjë, por kanë atë kiminë e tyre në perfeksion, janë mik, janë me njëri tjetrin, domethënë e bëjnë atë gjën e tyre. Kurse, për shembull, në podcasti tënd është tjetër dimension. Këtu vin gjithmonë njerëz të ndryshëm, do mundohesh si përshtatesh, do mundohesh, kurse ata janë aty, e kupton, është diçka fantastike, mua më pëlqen shumë. Po, janë goxha lart, goxha lart, domethënë. Janë vërtet për të marrë shembull. Po, Këto që e kemi të mirë, domethënë që podcastet që kanë ecur në Shqipëri, për shembull, po ti vësh re, të gjithë ata që kanë ecur janë të gjithë në drejtime të ndryshme, domethënë. Të gjithë, pavarësisht se të gjithë bëjnë podcast, të gjithë bëjnë në një mënyrë të ndryshme, domethënë, ofrojnë diçka të ndryshme. Edhe kjo ka ndodhur shumë natyralisht edhe është gjë shumë pozitive, për shembull. Unë i kam nga fill, atyre u kam parë nga fillimi deri në fund. Dhe kjo kur ishte ti herën e fundit me Besin, si kishte qenë, më pëlqeu shumë, se më pëlqen ajo thjeshtësia, bre, që ka ai tip, e kupton? Shumë Është cinik ai, është goxha cinik Besi, mua më vjen keq një gjë për Besin, e kupton? Unë brengën më të madhe nga Besi e kam që Besi nuk ka vazhduar të bëj komedi, e kupton? Që ta bëj full time, të bëj special, të bëj një minutazh, një 20 minutë, një 30 minutë, për shembull, e ke parasysh se ai është mekje, plak. Po, be, po, e di si mendoj unë kush është problemi. Problemi është që shikueshmëria apo dëgjueshmëria nuk janë shumë të paktë ata që ja kuptojnë humorin e atij. Është humori i nivelit tjetër, ai nuk është humori që mund ta konsumojë kushdo. Kështu e shikoj unë. Dhe prandaj dhe ai mendon që, ore, shefe, më mirë i kemi këta 300 veta që na dëgjojnë, na shikojnë dhe na përkrahin me vërtet, se sa të na dëgjojnë 10.000 veta dhe të jetë lozh. E kuptoj. Kështu e mendoj unë. Bën vaki. Bën vaki. E bëjmë pyetje Besit, do i bëjmë tag. Do të bëjmë pyetje të hapur që të përgjigjen. Si bja Jep llogari, i nderuar, jep llogari. Po, Gradeci e ve në pyetje Korçën. Aty, potato, potato. Për shumicën e shqiptarëve të tjerë, për shembull, nuk është aq e thjeshtë i dallosh nga theksi për Pogradecin dhe Korçën, domethënë duket sikur është njësoj. Se edhe shumë afër janë, domethënë, në tinguj aty janë. Njësi. Po çfarë të ka qenë, çfarë të ka pëlqyer, domethënë, hajde më bëj mua një çik kritik tash. Çfarë të ka pëlqyer deri tani të podcastit, domethënë, cila tema apo cilit njerëz apo? Cilët njerëz. Po shumë emra ose mbaj mend të tërë, po thënë, memoria nuk e kam dhe aq të fuqishme. E mo jo, s'ka problem. Po cila tema, domethënë, çfarë lloj debatesh të pëlqejnë? Po më pëlqen kjo, për shembull, kjo një tema kryesore që ti, për shembull, mundohesh të krahasosh atë jetën këtu me ato problemet që kemi neve atje në Shqipëri. Kjo më duket interesante, kupton, se nuk janë shumë të rrallë ata. Sikur shikon punën e tij, e thot: "Aj mo, çfarë të bëj?" Kjo më duket një nga ato si më interesantja, për shembull, tema që trajton ti. Me sa kam parë me një, dy, tre video podcaste që Po, normal që jo, unë mundohem ta cek që gjithë kohës të pjesa. Shiko, ta provoj më burë, e ke parasysh që pse jo, e kupton, që përderisa te ka diçka që funksionon, është një lloj sistemi që funksionon, i komplikuar e te madhe nuk është, pse mos ta bësh një krahasim që mbase, e kupton, më ka një njeri që dëgjon, që mund ta implementoj, mund të ketë një lloj fuqie që ta fusi në punime sipër këtë lloj modeli apo diçka të tjetër, apo diçka analoge, apo diçka paralele, nuk ka rëndësi, e kupton, thjesht që është një lloj problemi, ky është problemi, kështu e bëjmë ta, kështu e bëjmë ne. A mund të marrim ndonjë gjë? Po jo, tani normalisht unë si kam përgjigjet e të gjithave, po që më pëlqen gjatë gjithë kohës kjo dualizimi, domethënë që e shikon se ke një kështu backup control, që e kontrollon gjithmonë, domethënë ku je dhe ku do të vesh. Pyetja e radhës se më erdhi në mendje. Si erdhi në kjo ideja e këtyre studentëve të mjekësisë? Se pashë të kishin kritikuar si shumë goxha biles me atë syrin tim. Jo po, kështu, jo po ashtu. Të studentët e mjekësisë, shiko, unë jam një person, domethënë, që për sa i përket ngritjes së zërit, domethënë, që të bëhesh i gjallë vetë për problemin që e ke, unë i vë edhe trumbetoj gjatë gjithë kohës, që është një nga, përveç krahasimit, është gjëja e parë pastaj që bëj unë gjithmonë, është për përgjegjësia personale. Edhe përgjegjësia personale në këtë lidhje, domethënë, është që okay, nëse ka diçka që nuk shkon, atëherë ti duhet të bësh diçka për atë. Dhe në këtë rast është studentët e mjekësisë që bëjnë protestën për ato ligjin banal, domethënë, dhe për shumë gjëra të tjera që nuk i vjen radha, domethënë, se përmblidhen gjithmonë aty. Edhe mua më bezdis jashtëzakonisht shumë fakti, domethënë, që një pjesë e madhe e popullsisë tonë jeton në kushte mizerable, në një mjekësi mizerable, domethënë pa kushte, pa takime, pa asnjë lloj gjëje, dhe në vend që të dali me këtë frymën e re që fundja fare janë bijtë e tyre, e kupton? Janë vajzat e djemtë e tyre, janë ata që nesër pas nesër do i kontrollojnë dhe stomakun dhe zemrën dhe diabetin. Në vend të vijë në anën e tyre i thonë që ore dale valla, se ta tani që po dalin gjithë në rrugë, gjithë budallënj që janë, nuk pas ka një që të jetë i saktë. Në vend që të bëhen palë, domethënë të ndihmojnë që të sjellin një farë lloj ndryshimi, një farë rryme demokratike, bëjnë ato gjëra që ne i përmendëm te episodi, domethënë, e ke parasysh që janë gjëra moniste, janë të paditura, të pabukura, janë toksike. Jo vetëm që nuk e ndihmon, po ja bën më e vështirë. Sikur nuk është mjaftueshëm vështirësia që i jep shteti, duhet ja bësh ti si individ. Edhe kjo gjë nuk më pëlqen mua, për shembull, sepse këtu kjo gjë nuk ndodh. Po ta vësh re, kur këtu protestohet, për shembull, për një X gjë, pavarësisht se çfarë është tema, ata që janë kundër kësaj protestës, jo automatikisht dalin edhe i vilifikojnë, domethënë i thonë ju jeni kështu, ju jeni ashtu, e kupton? Okej, okay, mbajnë opinionin për veten e tyre, kur i jepet rasti e shprehin. E ke parasysh, kurse ne e kemi atë që do të gjejmë Allah të kundërshtojmë. Është ai shpirti, sidomos në social media, për shembull, është një gjë jashtëzakonisht shumë e dëmshme për Shqipërinë, domethënë. Ore ti mund të diskutosh vetëm një gjë, unë mund të them tash ku dëgjon valla. Duhet të jetojmë gjithë mirë. Edhe pse ata mendojnë njësoj me mua, vetëm për faktin që po e them unë dhe po e them në video, domethënë që jo. Kush je ti? Dole ti të na thosh nesër çfarë do bëjmë. E ke parasysh? Është nuk ne ashtu si e mendoj unë këtë, që nuk. deri diku nuk, jo se nuk pajtojmë me mendimin e tjetrit, po nuk duam t'ja respektojmë mendimin. Jemi të dobët, plak. Jemi të dobët ne, sepse ne kemi frikë që në qoftë se e lëm tjetrin të flasë, të shprehë mendimin, kemi frikë se mos mendimi i atij është më i mirë se mendimi im, dhe po ishte mendimi i atij më i mirë, do dali ai më pas do dal unë. Kjo është një gjë që është tejet primitive, domethënë kjo është si ata mint në koshere, domethënë, kupton që kush e kush të haj djathin. Po që kur harrojnë, domethënë, që vetëm në momentin që bëhen bashkë, atëherë mund nxjerrin produktin. Po që shiko, unë kjo shpresoj të vi me kohën, domethënë, se gjithsecili fenomen, domethënë, ka kohën e vet që merr për të realizuar, për të ndryshuar etj etj. Edhe ky mentalitet dalet se kemi qenë gjatë ato vite, kupton, edhe pak do, edhe një 10 vite do na duhen të shohim një ndryshim të madh, e kupton. Ne të dy, për shembull, pa pasur 40 vjeç, në një ndryshim s'do shohim. Jo. Po shpresojmë kur të vemi 40, 40 ca, aty do ishte mirë, domethënë, të shihnim një ndryshim thelbësisht në mentalitet. Po dhe unë po kthehemi edhe një herë aty te Elbasani. E kupton që ne nuk arrim dot të bëhemi dy veta apo që jo të mblidhen ata dhe atje, dhe ata që protestojnë, gjysmit janë kundra njëri tjetrit ose të shumtit. Pikërisht. Dhe që aty fillon që nuk ecën dot përpara. Po se duhet të mësohet një njeri me pjesën që, nuk e di, të marrim një të bëjmë një paralelizëm të vogël, domethënë se si shpjegohet më thjesht. Dëgjon, valla, tani në qoftë se ti do të hash fasule dhe unë dua të ham thjerrza, vllai, në momentin e që ne nuk kemi zgjidhje, në momentin që zgjidhja është do ham apo s'do ham fare, duhet ta lëj preferencën jashtë robi, thotë që okay, ta ham një herë, edhe mbasi të jemi ngrënë, për herën tjetër shohim pastaj. Ti bëj tënden, unë të bëj timen. Këtë e kemi të pamundur ne si shqiptar, domethënë do ta jo. bëjmë direkt në fillim. Të hash edhe ti thjerrza, siç ha unë. Pikërisht, që kjo është shumë negative, domethënë që ata vërtet mund të jenë të gjithë të shpërndarë, secili ka interesin e vet. Po kjo është një gjë që është në benefitin e të gjithëve. Po, Kështu që- sepse do t'i shërbej dhe brezave në vazhdim. Pikërisht, edhe kjo nuk duhet të, domethënë, duhet të filloj edhe të përqafohet, domethënë, që fatkeqësisht nuk më ndodh. Edhe brezat e rinj nuk është se janë aq mendje hapur. Edhe fëmijët, edhe adoleshentët dhe gjimnazistët, domethënë. Jo se unë kam qenë mirë, nuk kam qenë as pak më mirë, e kupton, po që me ndryshimin e kohës, me kalimin e viteve, se u bë dhe 10 vite që kur kam qenë gjimnazist unë. Duhet të fillojnë ndryshojnë çik rryma. Ta kanë shumë herë më shumë kontakt se sa kishim ne me botën jashtë. Shumë më shumë herë programe, shumë më shumë podcaste, shumë më shumë intervista, shumë më shumë emisione, shumë më shumë kuj gjë, lloj lloj show-i, valla. Ne nuk kishim internet atë tash. Çfarë? E ke parasysh tash? E ke Nuk kishte internet, po të hapni një në YouTube, s'dinje të hapni, nuk dije nga të vërtitshë. Ça të shqetëson më shumë, plak, për sa i përket Shqipërisë? Do tre gjëra. Tre gjëra më thuaj, që të shqetësojnë shumë. Ta themi troç fare. Po troç fare. Tull. Po troç fare, mua më duket, vëlla, që mendimi tim, ore, mos Po, tëndin e timin e kam vetëm. Që sa vjen shtohet ignoranca, bë. Vetëm shtohet, nuk e di pse. Edhe unë shikoj, ore, po si të di, dhe ne kemi qenë gjimnazista. Po nuk kemi qenë në këtë farë degradimi pe deri diku. Që shoqëria sa vjen dhe shkon drejt degradimit në çdo lloj aspekti, në çdo lloj Për shembull. Për shembull, po s'punon o njeri. E kjo degradim është. Se unë është pikë shumë e fortë. Gjinjë 15 vjeçar, 16 vjeçar që bën një, për shembull, një punë, që ore që i ka, ore, gjërat, dy gjëra në shtëpi, po prap bën një punë, sa ka mundësi. 100.000 leka, 200.000, çfarë si ka? Që bën diçka. Jo, unë gjitha të mirat i kam pasur, unë shtëpinë e kam pasur plot, po unë kam punuar. Që bën diçka. E kupton? Apo që ku ta di unë, ore, që debaton për një temë të caktuar, jo vetëm me sharje, me ofendime. Kjo është shumë direkt, nuk ka argument tjetri, të shan, të ofendon. Kjo më duket se më dal se. As edhe para 200 vjetësh. E kemi atë, e kemi, e shiko. Ajo është vërtet pasqyra e drejt për drejt i injorancës shqiptare, domethënë. E ke parasysh ajo pjesa që në momentin e parë që s'ke një zgjidhje tjetër, o, të bëfsha këtë, të bëfsha atë, ti e kështu, ti ashtu, bëre ti, su bëre ti, e kupton këtë gjëra. Po ma ha mendja domethënë që ose ma ha mendja, unë shpresoj, e kupton, e thën troç shpresoj domethënë që me kalimin e kohës, duke i parë dhe se si reagojnë njerëzit e tjerë për jashta, mbase reagon, po duke i hedhur sy domethënë që ça materiali konsumojmë ne dhe kujt i japim ne, domethënë dhe nga kush dëgjojmë ne edhe nga ça vjen nga jashtë, këto më këllirat man. Dhe janë 200 gjëra që mund të jenë nga shtetet e huaja që janë të mira, ne ça marrim, marrim Love Island. Ke parasysh për shembull? Ja, këtë bëjmë. Dole tamam në temë. Tashi, kjo. Nuk merrem me këta që kanë fëmijë, se unë s'kam. Këta që i kanë fëmijë, pse nuk merren me fëmijët, do, me edukimin e fëmijëve? Nuk i intereson njeriu, e intereson e bera kam dy, kam tre, që si ka sa, a, ata janë aty, kanë të anë të pinë. Kjo është ajo, sikur jemi në skalitjen e gurit akoma. Ke një copë mish aty nga gjuetia e hëngre, u ngope. Edukimi është, nuk merret njeriu valla me edukimin e fëmijës të ti. Jo se nuk merren të gjithë, ka edhe njerëz që Mirë, nuk po flasim për ato tash, po. Po në pjesa më e madhe, pjesa dërrmuese nuk merren. Ore, po e ke menduar ndonjëherë për shembull që nuk merren sepse nuk kanë çfarë të japin? E po mire, po e, ajo trashëgohet, vazhdon brez mbas brezi. Bën vaki? Unë mendoj, shiko, ne kemi e kjo është një problem jashtëzakonisht shumë i madh për shembull, e ke parasysh edhe kjo vazhdon brez pas brezi dhe mënyra e mendimit shqiptar është okay, nëse unë po ja plotësoj kushtet ka të hajë të pi të vishet edhe nuk po mbërdhin. Do të ndihmër është edhe aq. Edhe pastaj ndodhin ato që ndodhin, siç ato fatkeqësitë e ndryshme që e morën atë shkretën e përdhunuan atje. E ke parasysh? Unë mundohem që mos t'i cek shumë këto tema se nuk më pëlqejnë, domethënë se gjithmonë reagohet keq nga individi, po fajin përveç atyre individëve që e kishin bërë atë gjest të flliqur, domethënë që nuk e di a kanë motra, a kanë mama, a kanë kushërira vet, a kanë gra vet, ato dashura. Përveç atyre është pjesa e familjes që ka faj. E ke parasysh? Si që është probabiliteti që një njeri të bëj një akt aq të tmerrshëm dhe aq makabër, domethënë, në qoftë se qytetëron mirë është jashtëzakonisht shumë e ulët. Në Shqipëri, domethënë, i sjellin kushtet, i blejnë një makinë në biri mamit, keqen unë, bëfsha unë, o çfarë lloj gjëje të bësh ti, s'ka gjë se e rregullojmë ne, se ti je biri im, do t'i jap unë të gjithë aty, e si kishte vajtur, se unë nuk dua të përfshihem se edhe merak në çik kanë vet, po që edhe ëma e një nga individëve atje do kishte bërë presione. Ajo në emergjencë, ajo duke i bërë presione, jo mos fol ti se është djali ime, po u bëre kështu do bëhet ashtu do bëhet kështu. Kupton çfarë ku jetojnë? Në vend që e ëma e atij individi të vinte ta vizitonte, ti thoshte të kërkoj 100 herë të falur, kam dështuar si prind që ai ka bërë atë lloj veprimi, unë të kam marrë jetën time se je femër vetë valla. Se kjo domethënë këtu më ikën zari fare mua, e ke parasysh? Tani ti je femër vet, po të kishin përdhunuar ty. Më përpara ta kishin shkatëruar gjithë jetën. Ti ishte çupa tënde? Çfarë do Po ti ishte çupa tënde. Po e kupton si mund të vesh të kërcënosh tash mos fol se është djali. Unë nuk e kuptoj domethënë, ore, kaq të trash pas kemi qenë ne ore. Po kjo është absurde, ore kjo vetëm në për filma ndodh vëlla. Unë thosha vetëm ato filmat, e ke parasysh të mafis italiane në Amerikë. Atëherë ndodhin do vinte ai në spital i thoshte mos fol ti se e ke parasysh. Po. Ç'a bëni? Po ka turp kjo, bu. Turp kjo. Shumë turp madje. Nuk e di. Po kjo Po ebe, dhe është jemi prapë në ajo që kanë dy leka, kanë dy miq edhe vazhdon ajo, bëhe ke je ja ligji ja maliqi, këta i kanë të dyja. Dhe mirë fukaraj, mirë ajo që nuk ka krah edhe vazhdon kjo, mbas 10 vjetësh do dalin disa të tjerë si punë e këtyre apo do shtohen. Jo, shikon, në qoftë se drejtësia nuk vjen, domethënë, në qoftë se individët të tillë nuk dënohen, këto gjëra do shtohen, e kupton, se normalisht ai në qoftë se diçka nuk dënohet, e thjesht është iniciativa, thjesht është ai thjesht nuk mund të jetë njeri i keq, një nesër pas nesër. Mund të jetë thjesht ignorant. Mund të jetë një mashkull që nuk di e vlla. E ke parasysh, është ignorant vlla në kulm, e kupton, edhe ashtu di ai. E jep, e forcon veten atje, edhe po në qoftë se ai do shikojë që shife se diçka e tillë u bë temë e madhe, u dënua, dale se këto mendime që unë paskan, mbase nuk janë dhe aq të duhura, se shiko ky tjetri vajti në burg për atë, mbase ka diçka që nuk shkon me mua, mbase unë duhet të kthehem çik nga vetja ime. Po këta persona hynë edhe dalin domethënë nga dita në ditë. Mirë, s'pas ka gjë ai, në rregull. Ai duket sikur është legale ndonjëherë, valla. E ke parasysh? Po janë shumë, ti ta them unë, se këtë po diskutoja një ditë me babain tim, ishin këtu për vizitë. Po. Dhe po diskutonim në ore, i thash, si ka mundësi bre, sepse çdo gjë, jo nuk e zhduk korrupsionin populli, më thoshte mua. E zhduk, po, populli. Po mirë me i thash tash, ti dakord. Jo ligji jo, po çfarë ligji tash do t'i futesh 700, ka 3 milion banorë Shqipëria, 2 milion e gjysmë t'i futim në burg, çfarë të bëjnë këta 500.000? Të mbeten. Ata nuk i mbajnë dot këta 2 milion e gjysmë. Njeriu duhet të ndërgjegjësohet vetë, valla, vetë duhet të ndërgjegjësohet që ore, pse do ta marr unë këtë 2000 lekë sot? Të gënjem unë me këtë 2000 lekë apo me 200.000 apo me sado që të jenë. Shiko, ne e duam atë. Pavarësisht se, shiko, këta shumica e njerëzve në Shqipëri që ankohen që ka korrupsion, Janë të korruptuar vetë. Janë të korruptuar vetë dhe janë pjesë. Ata qahen, domethënë që o, pse ky mjeku më mori lek ose ky do lek ose ai do lek. Po kur vjen atje dhe shikojnë që ka radhë, pa thonë hajde, se s'prej zotën radhën ose o po jam kushuriri aty unë, e ke parasysh, hajde më mbaron çik mua punë. E byroja politike si në kohë. Si nuk është se ka ndryshuar në 30 vjet, nuk ka ndryshuar, si se unë ne nuk e kemi jetuar, po ç'kemi dëgjuar. Është e njëjta situatë, nuk ka ndryshuar. Absolutisht. Me dy pula hyn atëre në punë, tashi hyn me 20.000 euro në punë. Thjesht çmimi ka ndryshuar. Thjesht çmimi ka ndryshuar. Shumë e vërtetë. Shumë e vërtetë. Ne e duam këtë gjë si popull, fatkeqësisht nuk e kemi kuptuar akoma, domethënë që korrupsioni jo vetëm të dëmton xhepin, domethënë, po të dëmton integritetin, mund të dëmton njësinë mendore, dëmton shoqërinë, dëmton atë tjetrin që është duke pritur aty. Ai do ta merrte shërbimin më përpara se sa pikërisht të bën të varur një, po që ti po dëmton atë tjetrin. Ti je aty, je një njeri që je shkëputur nga realiteti, domethënë, sepse nëse ti vete në një merr një shërbim që ai tjetri ka 2 orë që pret, po ti i jepi 10.000 lekë apo 20.000 lekë dhe e merr përpara, ti ja nxin jetën atij tjetrit. E ke parasysh? Po, edhe ai jo vetëm që do ketë inat shtetin, që është shteti korruptuar, po do të ketë inat edhe ty, se ti e korruptove. Kupton? Puna e kempeve, be. Puna e kempeve është kthe. 70% e njerëzve që marrin kemp nuk ju takon kemp. Atyre që ju takon nuk e marrin. Jo po e ka fajin ai që ma vuri vulën. Ore po ti i vajte atij i the, na 1 milion këtu, ma ver vulën mua të marr kemp për 10 vjet. Nuk erdhi ai te ty. Tha dy ato se duhet një kemp ty tash. Ti vajte i the atij. Do me thënë, ti e imponove edhe ai ka gabim ore që ta dha vulën. Ama ti je nismëtari i kësaj gjëje. Po, po. E normalisht edhe kur atyre që i duhet pastaj që kanë vërtet probleme të rrënjësishme, mbase si kanë mjaftueshëm lekët edhe ata se marrin dot. Aty që i vërtet i duhet i jep 200.000 lekë sa për t'i zënë syt, ky tjetër merr 1 milion e gjysmë kem kot. Se sa i lande fshinte. Se Fshinte oborrin, po e kam fjalën. Aha, okay. Pse kishte kemp 1 milion e gjysmë në Shqipëri, domethënë. Po një 600.000 duhet të jetë plus makinën pa letra që e ke në shtet, ta paguan, jo shofer, jo. Ka gjëra domethënë. Po, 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 po ti po hyre si familje nga 300.000 i bere 1 milion 3 veta. Ja dole prapë, edhe ja dy shofera 1 milion e gjysmë. Është keq, keq. Është gjë goxha e keqe. Kjo më vret më shkulesh te kokës se s'kam asnjë qime, e kupton? Dhe ata më bën. Se imposible të ta marrësh ti kempin që ty s'të takon fare, nuk je, ti je i aftë, me çfarë arsye faqe, nuk se kuptoj. Që si i re ajo mendja apo si ja bën zemra. Ku di unë? Se mendojnë fare, plak. Nuk e mendojnë fare. S'ma më se e mendojnë, e kupton? Ata thonë që kjo është një gjë që unë mund ta përdor, edhe nuk e mendon fare, domethënë, se ç'është është ai. Nuk e mendojnë atë në prizmin e madh, domethënë. Shikoj vetëm atë gojën e tyre për momentin edhe e lën me aq. E lën me aq. To janë ato gjëra që të bëjnë pastaj ti ikësh e mos vesh njërin kaq kohë, kështu shikoni çfarë bëhet, vjen prap. Se po që mos ta zgjasim e shumë fare, do kthehesh ndonjëherë plak? Si të kthehem për të jetuar thua ti? Po nëse po kur dal në pension edhe mund të kthehem më. Kur dal në pension, si dihet, tash nuk i dihet çfarë ndodh mas 30-40 vit, se unë dua ja 37 vjet dal në pension. Po, unë dua 40. E po mirë, e kupton, nuk i dihet çfarë bëhet mbas 40 vitesh. Si di. Unë me dëshirë e kam, po që Po prap, po shikoj, nëse është në këtë gjendje, nëse është në këtë gjendje, do vesh ti me ato dy leka që ke mbledhur për shembull gjatë këtyre viteve. Po. Ata do të hanë dy si hienat, sa të ti mbarojnë ato lekat. Edhe ti do ngelesh prap zero, pastaj nuk do t'i interesosh me njeriu se plak do jesh. Shërbime të duen, leka s'ke. Aha. Je thjesht kështu, si i themi, liability, je i padobishëm më. I padobishëm, je pengesë. Je pengesë. Fatkeqësi plak. Po se di, po ja, po shpresojmë pra. Po shpresojmë që po ja njerëz si ti edhe si të tjerë që unë kam pasur, domethënë, me qenë se edhe ti e ke qefin, domethënë, të ndryshosh veten e të bëhesh më i mirë, të bëhesh më i ditur edhe të arrish më shumë, mbase do arrijmë të krijojmë një farë lloje shtrese të tillë, domethënë që e ke parasysh, në mos ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa, ta bëjmë të paktën një cep të Evropës o burr. Se Po lam nuk, na po këto nuk vite. bëhet, bre, nuk bëhet. Di pse nuk bëhet, për shembull, ta them unë. A u munduan këta para 100 vjetësh ta shkrimtarët që shkruanin e bënin e poema e Në munduan. U munduan. I ekzekutuan të tërë. I hoqën. Sa u zhdukën në emigrim që në atë kohë dhe të tjerët mbaroi. Ajo qeveria e Fan Nolit. Po. E kupton, u munduan njëra, u mblodhën 30-40 burra, tamam, burra me fjalë, jo kështu kot. Me vepra, u mblodhën, rezistuan 6 muaj, u shfarosën. S'kemi shpresë do të thuash? Nuk kemi shpresa. Vëlla. Pse, Pa, po, jo. pse kaq negativ? Tani më Po jo, surprizove fare. Nuk jam se ne po e be, ja lem kohës, be, ja lem kohës. Unë do mundohem, ore, unë do mundohem për mirë, ore, gjithmonë, që të bëj diçka. Po them se nuk do ketë mund të ketë një produktivitet me 2-3%. Ndërkohë që mund të jetë produktiviteti me 70-80%. Në marrë vesh. Më thë, tu se di, mund të ketë njerëz për shembull që shkruajnë siç ka shkruar Ndre Mjeda apo Gjergj Fishta apo ku ta di unë kush sot për shembull. Se di, s'ma amën ja plak. Nuk ma amën. Unë nuk jam robi, nuk jam njeriu më i lexuar, Po asu po që ma ha mendja se do e kishim dëgjuar nëse do kishte. Po do kishte dalë njëri be që të nxirrte një diçka, në mos njëri do ta kishte zbuluar, do ta kishte dëgjuar, sado që mos njihet ai person. Është ja vlen për të diskutuar. Ja vlen për të diskutuar. Po patjetër. Mirë, pra miku im, unë të falenderoj që ishe këtu me mua. Edhe u kënaqa. U surprizova dhe u kënaqa, domethënë. Ishte kënaqësi dhe unë të falenderoj që ti u tregove i gatshëm. Mbase bëjmë ndonjëherë tjetër prap, në një bisedë. Patjetër. Edhe pse ishim të papërgatitur, shpresoj që ke dalë diçka e mirë dhe të jemi kënaqur. Kjo podcast, jemi gjatë gjithë kohës të papërgatitur. Njerëzimi kur lindje i papërgatitur për jetën, kështu që nuk ka asnjë lloj problemi. Jo, në kuptimin që as unë nuk të njoh personalisht, as ti nuk më njeh personalisht. Kjo është diçka që është shumë shumë pozitive në këtë gjë që del kështu. Po, s'diskutohet veç çka, herën tjetër mund të bëjmë, mund të na bashkohesh në ato në Twitter Space që ne bëjmë, që të debatojmë, domethënë se goxha kapacitet ke. Edhe flasim për gjëra, ne bëjmë hapësirën publike, quhet rubrika tjetër, që se ke vënë re. Edhe hapësira publike, ndryshe nga podcasti, regjistrohet live në Twitter Space. Që futen njerëzit që flasin atje janë njerëz real, si unë, si ti, si tjetri, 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 që as nuk dalin as me fytyrë as me gjë, thjesht debatojmë për gjërat që aty i duken të rëndësishme, domethënë, dhe ne bëjmë tema të ndryshme, kështu që ma dërgo një email edhe ta shikoj unë atë. Patjetër. Edhe kjo vlen edhe për juve që dëgjoni, domethënë në hapësirë publike, prandaj quhet hapësirë publike, sepse është e hapur për gjithë publiku që mund të vijë gjithë secili edhe mund të thojë pjesën e tij nëse ka diçka për të thënë. Për juve që po dëgjoni këtë episod në Spotify dhe në YouTube etj etj, dijeni se ky episod ka dalë shumë kohë më përpara, por ka dalë në Patreon dhe YouTube membership, se e ke parasysh, na duhet edhe ne ndonjë gjë që të paguajmë ndonjë mikrofon, ndonjë lesh, ndonjë dreq, ndonjë shejtan, e ke parasysh. Edhe më e rëndësishme pasaj përtej shakave është që juve të dëgjoni podcastin, ta shpërndani me miqtë tuaj, të bëni like, komente, na jepni kritika, na jepni mendimet tuaja, se siç edhe Bushi ka komentuar, edhe ja ku jemi sot duke folur, duke ndarë mendimet me njëri tjetrin, e do jemi në një herë tjetër duke diskutuar dhe tematika të tjera, kështu që çdo lloj inputi, çdo lloj fjali, çdo lloj komenti që juve jepni ka rëndësinë e vet. Kështu që mos nguroni, mos jeni të turpshëm, jepeni pjesën tuaj dhe tregojani miqve tuaj nëse ju ka pëlqyer. Deri atëherë, unë ju përshëndes gjithëve. Bushi. Gjithë mirat, miku im. Respekte, vëlla, gjithë të mirat. Respekte. Ciao. Ciao. Buçim në Bu Se mbaj mend. C H C H I Bu C H I. E, po.